Rama është interesuar të ketë disa opozita. Pra nën parimin për çaj së ndo. Po bën atë që ka bërë Berisha 20 vite më parë, që futi kreun e opozitës në burg Fat Osnanën dhe e copzoi Partinë Socialiste, madje vuri disa, mori 5 mjek, i thirri një ditë dhe tha krijoni Partinë Socialiste të re, pavarësisht se nuk funksionoi. E treta që un jam dakord me zotin Baçi, jam dakord që është e vërtet që kanë shumicën pjesa e Berishës dhe në qoftë se këta marrin logo, pjesa tjetër është azgjësuar. Është azgjësuar thotë. Po, un them është azgjësuar. Nuk ekziston, edhe po të dalë me një kandidat. Nëse nuk marrin logo, pjesa tjetër është asimilohet. E nëse marrin logo, Krishnik, parashikime bëjmë. Nëse marrin logo, këtu vi në tre argumentat e tjerë, të cilët do më lejoj dhe zoti Baçi që të bëjmë pak opozit në këtë debat. Pak, kemi pak kritika. Zotin deputet, Luanin. Tani, në këtë parim unë do të thoja që nëse Partia Demokratike e Lulzim Bashës dhe Enkelet Alibeaj merë logë, unë mendoj që ka një përqindje të caktuar. Sa? Ka një përqindje të caktuar ku marrin gjithë anti-berishizmin. Që do me thënë sa? Ka një grup të caktuar të populatës të cilët e duan Partinë Demokratike.